Alianca për Shqiptarët edhe zyrtarisht ka vendosur të jetë pjesë e qeverisë, ndërsa do t'u theqë me Shëndetësinë dhe Drejtësinë si dhe një nga pozicionet e zëvendës kryeministit për çështje ekonomike ose Ministrinë e Shoqërisë Informatike dhe Administrat. E gjithë këtë situatë akoma të paqartë bën pozicioni alternativës, e cila sipas burimeve të Klan Maqedonisë po shqyrton opsionin e braktisjes së koalicionit qeverisës, por edhe të mbetet në qeveri por të mos e votojë rikonstruimin qeveritar. Ministrit të cilët i takojnë Aliancës për Shqiptarët janë Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Drejtësisë dhe ka dy opcione, ose resori Ministria për Shoqëri Informative dhe Administrat, ose zavendës kryeministër për çështje ekonomike. Në zavendës ministrat të cilët i takojnë Aliancës për Shqiptarët janë zavendës ministri i Mbrojtjes dhe zavendës ministri i Bujqësisë, po. Hyrja e Aliancës për Shqiptarët në qeveri mori dritje shilje edhe nga LSDM. Sipas tyre, me zgjerimin e koalicionit qeverisës është devituar rreziku për ndryshimin e kursit evropian të Maqedonisë së Veriut. Imame pogolemo parlamentarno mnozinstvo za reformi, ekonomski politiki, integracija vo Evropskata unija. Kemi një shumis parlamentare më të madhe për reformat, politikat ekonomike dhe integrimin e bashkimin Evropian. Këshilli qendror i LSDM-s autorizoi kryetarin e partis Kovacevski që të mbyll bisedimet për zgjerimin e shumicës dhe të propozoi zgjedhjet kadrovike për rikonstruimin e qeverisë. Me hyrjen e Aliancës për Shqiptarët, LSDM ruan numrin e njëjtë të ministrive. Me humbjen e drejtësisë, LSDM do të udhëheqë me ekologjinë që tani udhëhiqet nga Nësir Nuredini, kuadri i BDI-s. Sa i përket kuadrove të Aliancës për Shqiptarët që do t'i dorëzohen sot kryeministrit, Klan Maqedoni mëson se në pozicionin e Shëndetësisë do të propozohet Fatmir Mexhiti, ndërsa në pozicionin e Drejtësisë Krenar Loga.